A për në kalëzën është haram që kjo ajo. Si pas bikot. Një 1939 jëmë linë që tu, dhe rësat. A ju kujtohet që kjo storja? Jo, jam banor për 1939. Tek 2005 e këna marrë vesh që nuk është prona në mërtoni. Do të me dalë me qëra nëse në neve në nëzirin pishmija të tonë. Pra, 7 familje që para një muaj e gjysë, kolega e me ka realizu storin mu në këtë lagje, sot po largohen nga shtëpit e tyre. Po besoj se e dini edhe jo. Në të shumë të në raseve, bashkësia islame, hoxhallarët i dalin në ndihmë banorëve, qytetarëve të cilët janë të pastrej. Mirë për në rastin konkret, siç e patë mbrapa meje, biku së bashku me përmbaruesit po i largon banorin nga shtëpitë e tyre disa vjeçare. Kjo është jashtë ligjore që përbojnë. Kjo është 50 vjetë kjo është, unë që 85 vjetë, ko dhe 60 vjetë, 40 vjetë. A është shesuse për ty? O, shumë shesuse, shumë shesuse. Një e dyta, kjo nuk është asë për unë aty një, asë fi asë kur se kanë nërtu e këta. A ki dokumentat e që është pruna jute? Po. I ki një dokumentat, a? Ko dokumentat, ko dëshmitare, ko 85, 1939, jëm linë që tu, dhe rësat. Si që shëni, këto është duke u zbatu një vendimi, përkasi është vendimi të gjykatës themelore në Prishtinë, vendimi gjykatës themelore, vendimi gjykatës apelit dhe vendimi i gjykatës supreme. Këta persona këtu në vitet 77 kanë pas një marveshje, një kontratë në Biqiran me Bashkinë Islame të Kosovës. Edhe për kundër asaj marveshje nuk kanë pagu as një qira. Kanë pas për detyrim që çdo ndryshim në këto objekte t'i njoftojnë Bashkinë Islame të Kosovës, nuk i kanë njoftu, nuk i kanë përmbajt kontratës, nuk i kanë lajmëru për asgjë, pra kjo tani më është gjë e gjykuar, vetëm se duhet të lirohet prona dhe t'i kthehet Bashkisë Islame kjo prona. Pra, sepse edhe ka një projekt i cili do të ndërtohet një park sipas një përfitimi, pra një subvencioni që kanë përfituar. Gjatë 6 muaj ditë këta është dashur me liru pronën. Pra, këta duhet me qenë mirë njës ndaj Bashkisë Islame të Kosovës, sepse kanë bazë juridike për me parashtru padi për kompenzim dëmi, përkatësisht për mos pagesë qiras, dhe nuk ka më asnjë dilemë, këto vesh duhet të lirojnë pronën e Bashkisë Islame sepse janë kancelsi të uzurpatorit. Pra jemi detyru të angazhojmë përmbaruesin privat, i cili në bazë kompetencës vetë është duke, pra me asistencë që shihet dhe me asistencë policisë, pra duhet me liru pronën. Pra në mënyrë në këtë mënyrë të nëshme. Sot me datën një korekt, 2024, përmbaruesi privat, cili është në vendin e gjarjes, edhe për kundër kërkesa për përjashtimin e ti nga palët në procedurë, që janë palët e treta, soja Kimete Simica, cilin e përfatsoj une, dhe familjarë të saj, përmbaruesi në njërë të njashme, pa e prit dëndimin e gjukatës për përjashtimin e ti, se pas kërkesës e Kimete Simicës së dorëzuar me datë 26/2024, ka dalë dhe ekzekutën akgjykimin e përfëqishëm të gjukatës se me dore në Prishtinë, në basë një urdhe që ne kanë nëzirë vetë. Në rrasin konkret, unë bendoj që nuk është edhe humane, edhe njerëzore, tu e pas parasysh gjendjen e rronë të debitore se ndodhë në brenda, po ashtu nuk ka pritë mushterë gjitha mjetet juridike, që parashin me ligjën e procedurës kontestimore dhe ligjën e procedurës përmbarimore, dhe para kohës ka dalë me ekzekutuar akgjykimin. Për mendimin tim është një akgjykimi pa përmbarushëm, dhe si i tillë, nëse përmbarohet para që shkelet mdhaja, vendin peshini këtu, vend gjarës, shihet që ka në shtëpia private, figuron një pjesë në emër të Bashkisë Islame të Kosovës. Rast të tilla, do thotë, kemi në 70% prunave në nivel vendit, që shfrytëzohen edhe janë do të kondertime prej pronave faktik, jo prej pronave të regjistruar, kemi ato kanë emër të sërbë, tash në arë sërbë,
pse kanë shtëpia njerëz të ndërtuar në tona tyre, që vetë janë realizuar shitjet faktike 30 vite më parë, 40 vite më parë, kur bartja nuk është bu. Rasti një ka qenë edhe këtu. Bashkia e Islamit është tregu tepër e ashpër edhe e parësyshme. A vëna kalzon është haram që kjo ajo? Si pas bikot? I nderu. A vëna deklaruash pak shkurt? Me ekshi.